5200 efektiv të ushtrisë shqiptare ndodhen në terren në përballje me emergjencën civile të krijuar për shkak të pandemisë COVID-19. Report TV ka ndjekur nga pranë shpërndarjen e dimave në prisk të Tiranës nga kuministria e mbrojtjes Olta Gjeçka. U shpreh se asnjë ushtarak nuk është i prekur deri më tani. Fatmirësisht sot nuk kemi asnjë, edhe kjo është shumë e rëndësishme, por ama kemi marrë gjitha masat për gjithë ata që kanë udhëtuar në atë 14 ditëshin përpara se të le të themi bllokohej lëvizja e lirë përkohësisht. Ndërsa tha se asnjëherë nuk e kishte menduar të shitë vete në këtë situatë. Në këtë detyrë nuk më merr mendja se do kem mundësi të përjetoj një gjë të ngjashme, se ju e thatë ja vu termin luftë dhe në fakt ashtu është, me një armik të padukshëm në fakt, krejt jo konvencionale. Me gjitha të po bëjmë maksimumin që të vim në ndim të gjithë njerëzve që sot me të drejt janë të izoluar për të përballuar këtë situatë që është realisht shumë e vështirë për të gjithë. Ushtria shqiptare nuk është angazhuar vetëm në shpërndarjen e ndihmave me moton ti nuk do të jesh kur vetëm, por edhe në shumë patrullime në ndihmë të policisë së shtetit dhe postobllojshe për kontrollin e respektimit të masave të sigurisë. Është shumë e rëndësishme të respektojmë këto masa, jo vetëm për veten tonë, po për familjet tona, për fëmijët, për të afërmit, për komunitetet ku jetojmë.